këtë vit të ri, ndryshe nga viti më parshëm, u lejuan festimet dhe munguan kufizimet natën e ndryshimit të viteve. Por, grumullimet me rastin e festave të fund vitit kanë rritur mundësi të përshtimin e rasteve të reja me COVID. Gjergj Qerimi, mjek specialist urgjence në Durrës, tha se ka patur rritje të pacienteve të prekur me COVID dhe se është i pritshëm rasti i shtimeve për shkak të grumullimeve që u bën gjatë festave të fund vitit. Ka patur një rritje të pacientëve diagnostikuar me COVID. Ka qenë një rritje jo shumë e theksuar, por ka patur një rritje të pacientëve. Ne presim një shtim më të pacientëve me COVID për shkak të festave të fund vitit, prishjes rregullave të COVID-it nga ana e pacientëve. Përfitoj nga rasti që ti them qytetarëve të Durrësit që të ruajnë distancën, vendosin maskën, të zbatojnë rregullat për mbrojtjen ndaj COVID-it, kjo sepse i shërben edhe për mbrojtjen ndaj gripit stinor, i cili është shfaqur tashmë. Gjatë festave të fund vitit ka tubime, ka festa familjare, ka përqendrim të shtuar njerëzve. Sipas Qerimit, festat me rastin e vitit të ri kanë çuar edhe në rritje të konsiderueshëm të pacientëve që kërkuan shërbim mjekësor në urgjencë të prekur nga sëmundjet kronike apo sindromat gripale. Presim rritje të numrit të vizitave gjatë festave të fund vitit dhe këtë vit ne kemi patur një rritje të konsiderueshme të vizitave në shërbimin ton, pranim urgjencës. Kjo i atribuohet shumë faktorëve, duke filluar nga rritja e smundshmërive gjatë kësaj periudhe. Kemi pas rritje të numrit të pacientëve që vinë me sindrom gripal. Kemi përkeqësim të gjendjeve të pacientëve të smur kardiak, me diabet, me smundje kronike. Kjo vjen si pasojë ftohjes motit, prishjes dietës zakonisht në gjatë festave të fund vitit. Gjithashtu gjatë festave të fund vitit përgjithsisht njerëzit e tejkalojnë çik me konsumin e pijeve alkolike. Kjo bën që të shtohen numri pacientëve që vinë dhe kërkojnë shërbim aksidente të shkaktuara nga pakujdesia drejtimin të mjetit dhe shkaqe të ndryshme. Ka qenë një numër që ka shkuar edhe 300 pacient në 24 orë. Shërbimi pranim urgjencës është dashur që të mbuloj edhe punën e mjekëve të familjes për shkak se gjatë kësaj periudhe ato janë me pushime dhe ne jemi dashur të mbulojmë si urgjencat, emergjencat mjekësore, ashtu edhe vizitat rutinë. Festat e fund vitit kanë sjellë rritje të numrit të pacientëve me sëmundje të ndryshme në urgjencë, si dhe riskun për shtimin e rasteve me COVID.